Kur kisha 13 vjeç, zhasha im, Axhimi, ishte heroi im. Ai nuk ishte si të rriturit e tjerë që njia. Zhashaja Axhimi fliste me zë të ullët, të ngrohtë, si dikush që të tregonte një sekret, edhe kur po fliste për motin. Ai mbante erë të mirë, si dru pisha dhe letër e vjetër, dhe shtëpia e tij ishte e mbushur me libra dhe harta. Jo harta të zakonshme, por harta të yjeve, harta të thezareve të humbura, harta të qyteteve që nuk ekzistonin më. Ai ishte arkeolog, ose të paktën kështu më thoshte mami, megjithse tani mendoj se ishte më shumë një koleksionist i çuditërave. Atë verë, mami më dërgoi të qëndroja me të për një javë, ndërsa ajo shkonte për punë në një qytet tjetër. Isha i emocionuar. Do të thoshte net të gjata duke dëgjuar historitë e tij për ekspeditat në male të largëta dhe mëngjese me petulla që ai i bënte në formë yjesh. Por diçka ishte ndryshe këtë herë. Zhashaja Axhimi nuk ishte i njëjti. Sytë e tij, që dikur kishin shkëlqim, tani ishin të mbytur, si dy liçene të ngrirë. Fliste më pak, dhe kur fliste, zëri i tij dridhej. Natën e parë u zgjova nga një zhurmë. Ishte ai, duke ecur në sallën e sipërme, hapa të rëndomt të përsëritur. Hapja derën e dhomës sime dhe e pash duke ecur përpara dhe mbrapa dhe përpara, me duar të shtrënguara në flokët e tij të thinjur. Në mëngjes e pash në kuzhinë. Petullat ishin djegur. Tymi ngrihej nga tigani dhe ai qëndronte aty, duke i parë, pa i parë fare. Zhasha Axhimi, i thash, çfarë ke? Ai u kthye nga unë. Për një sekond nuk më njohu. Pastaj, si një perde që ngrihet, njohja u kthye në sytë e tij. Asgjë, djalo, tha, por zëri i tij ishte i thatë. Thjesht, po mendoja për gjëra të vjetra. Atë pasdite ai doli. Më la vetën në shtëpinë e tij të madhe, plot me hije. Ishte hera e parë që më linte vetëm. Ndjeva një shqetësim që më rovi nëpër trup. Nuk isha më i sigurt. Shtëpia që dikur më dukej si një kështjel misteresh, tani dukej si një labirint i errët. Eca nëpër dhoma. Gjithçka ishte në rregull, por kishte një tension në ajër. Hapa derën e zyrës së tij, një dhomë ku nuk më lejonte të hyja kur. Era e pluhurit dhe letrës së vjetër ishte më e fortë këtu. Në tavolinën e tij ishte një kutje e vogël, prej druri të kuq, me gdhëndje të çuditshme. Kur isha më i vogël, ai më tregonte se aty mbante gjërat më të çmuara. Thezarete vërteta, më thoshte, nuk janë arë, por sekretet. Dua të them se nuk e hapa kutin, jo. Ajo që bëra ishte më keq. E shikova nga afër dhe pash se kapaku ishte pak i hapur. Një cep i një letre të verdhë dukej jashtë, e tërhoqa. Ishte një fotografi e vjetër, e zbehur. Një grua me një fustan të bardhë duke qeshur në një kopsht me lule. Në anën e pasme, me dorën e zhashait tim, ishte shkruar: E dashura ime, Ana, 1978. Por ajo që më bëri të ngrija vetullat ishte një letër tjetër, e mbështjel me një shirit të kuq. E hapa. Ishte një letër nga një avokat. Njoftonte zhashain tim se çështja e trashëgimisë kishte marrë një kthes tjetër, se Ana nuk ishte thjesht një e dashur. Ana ishte motra e tij. Motra e tij binjake, për të qenë saktë, e cila ishte zhdukur në vitin 1978, dhe që tani, pas kaq vitesh, ishte shpalur ligjërisht e vdekur. Dhe zhasha im ishte trashëgimtari i vetëm i një pasurie të madhe që i përkiste asaj. Nuk e kuptoja. Pse më dukej kaq i trishtuar nëse do të merrte para? Pse e qte natën? Kur u kthye në shtëpi, e pash se ishte edhe më i zbeht. U ul në karigen e tij të vjetër pranë zhakut dhe më vuri dorën më shpatull. Më duhet të tregoj diçka, tha. Diçka që nuk ja kam treguar askujt.
Zëri i tij ishte aq i ulët sa mezi dëgjohej. Unë dhe Ana, filloi, ishim shumë afër. Por ajo nuk ishte thjesht motra ime, ajo ishte gjysma tjetër e shpirtit tim. Kur ajo u zhduk, unë u thava brënda. Më tregoi se ai nuk e kishte raportuar zhdukjen e saj për vite me radhë, sepse kishte frikë, sepse në thelb ai dinte se çfarë i kishte ndodhur. Ai e kishte parë atë natë. Ai e kishte parë duke u larguar me një burr me një zhaket të zezë, një burr që kishte lidhje me njerëz të rrezikshëm. Dhe ai, zhasha im, nuk kishte bërë asgjë. Kishte qëndruar i ngrirë, duke parë nga dritarja, ndërsa ajo hipi në makinën e atij burri. Frika, nga zhelozja, nga një ndjenje tmerrshme tradhtie, sepse Ana nuk i kishte thënë se ishte në dashuri me dikë tjetër. Ai e kishte lënë të ikte, dhe tani, pas të gjitha këtyre viteve, faji po e hante nga brënda. Sepse trashëgimia që ai do të merrte ishte paraja që Ana kishte lënë për të, në rast se diçka i ndodhte. Dhe ai e dinte se ajo nuk ishte zhdukur rastësisht. Ai e dinte se ishte vrarë. Por ai kishte jetuar me këtë sekret, duke e mbajtur brënda si një krimb që e hante nga brënda. Ai ngriti sytë nga unë. Lotët ridhnin lirshëm në faqet e tij. Ajo natë, tha, unë nuk e ndalova, nuk bëra asgjë. Dhe tani, paratë e saj po vinë tek unë, si një shpërblim për tradhtinë time. Unë qëndrova aty, në heshtje. Nuk isha më nipi i tij, isha rrëfimtari i tij. Dhe në atë moment, kuptova se çfarë do të thoshte të ishe i rritur. Nuk ishte të kishe të drejta, por të mbaje peshën e zgjedhjeve të tua. Zhasha im, heroi im, ishte thyer nga një sekret që e kishte mbajtur për 30 vjet. Ai nuk më kishte kapur pa brek, nuk më kishte bërë asnjë punë të keqe, por ai më kishte kapur në një rrjet të pafajësisë sime dhe më kishte futur në thelbinë e dramës së tij. Më kishte bërë të shija fytyrën e tij të vërtet, pa maskë, dhe kjo ishte më e rëndë se çdo gjë fizike. Netët në vijim nuk flija më, jo për shkak të tij, por për shkak të asaj që kisha mësuar. E shikoja ndërsa flinte në karigen e tij, i palodhur, dhe e shija se lodhja nuk ishte vetëm e trupit, por e shpirtit. Në mëngjesin e largjimit tim, ai më përqafoi. Ishte një përqafim i gjatë dhe i ngrohtë, por unë ndjeja se ai po më jepte lamtumirën, jo lamtumirën e një jave, por lamtumirën e një jete. Më fal, më përshpëriti në vesh. Më fal që ta ngarkova me këtë. Unë nuk thash asgjë. Nuk dija çfarë të thoja. Mami më mori në mbrëmje. Ndërsa makina largohej, shikova nga dritarja e pasme. Zhashaja Gjimi qëndronte në prag të derës, një siluet e vetmuar në ndritën e zbeth të verandës. Ai nuk tundi dorën, thjesht qëndroi aty, duke u tkurrur ndërsa largësia në ndante. 3 muaj më vonë, ai vdiq. Një atak në zemër, than mjekët, por unë e dija të vërtetën. Zemra e tij ishte thyer prej kohësh. Ishte sekreti ai që e kishte vrarë. Në testament, ai më la mua kutin prej drurit të kuq. Brenda nuk ishte para. Kishte vetëm fotografinë e Anës, letrën e avokatit dhe një letër tjetër të shkruar me dorën e tij të dridhur drejtuar mua. Në të shkruante, i dashur nip, të fala për peshën që të lash, por e dija se vetëm ti, me zemrën tënde të pastër, do të kuptoje. Sekretet nuk janë për t'i mbajtur, por për t'i ndarë me dikë që do të vazhdoj të mbaj gjallë kujtimin. Ana nuk ishte thjesht motra ime, ajo ishte dashuria ime e parë dhe e fundit, dhe unë e lash të ikte. Mos lejo që frika të të mbajë të ngrirë, siç më ndodhi mua. Dhe mbi të gjitha, kujto, gjërat më të rënda në jetë nuk janë ato që të tjerët të bëjnë ty, por ato që ti nuk bën për të tjerët.
Qava për orë të tëra, jo për vdekjen e tij, por për jetën e tij, për sekretin që e hëngri nga brenda. Dhe kuptova se ai nuk më kishte bërë të keqen. Ai më kishte dhuruar të vërtetën, dhe ndonjëherë, e vërteta është më e dhimbshme se çdo dhunë.